Një tjetër person i shpallur në kërkim ndërkombëtar për trafik ndërkombëtar droge është vënë në prangat e autoriteteve shqiptare. Në vijim të bashkëpunimit të ngushtë me strukturave të Interpolit në Tiranë dhe në Madrid, u finalizua në kuadër të operacionit Dhuantet ekstradimi nga Spanja në Shqipëri i shtetasit Eugine Drazhi, 34 vjeç, i dënuar dhe hetuar për veprimtari kriminale në fushën e trafikut të narkotikëve. Sipas të dhënave zyrtare, Drazhi akuzohet nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar si pjesëtar i një organizate kriminale që trafikonte lëndë narkotike në drejtim të Norvegjisë dhe Belgjikës. Me vendimin e datës 30 prill 2025, GKKO i ka caktuar këtij shtetasi masën e sigurisë arrest në burg për disa vepra penale të rënda, përfshirë trafikim të narkotikëve, kryer në formën e grupit të strukturuar kriminal, grupi strukturuar kriminal, si dhe kryerja e veprave penale nga organizata kriminale ose grupi strukturuar kriminal. Sipas hetimeve të kryera nga SPAK, Eugine Drazhi dyshohet se ka qenë pjesë e një rrjeti ndërkombëtar që shpërndante lëndë narkotike në disa vende të Europës Veriore. Ekstradimi i tij u realizua me sukses pas disa muajsh bashkëpunimi ndërinstitucional, duke e bërë Drazhin një tjetër hallk të rëndësishme të një grupi që tashmë po zbërthehet në disa shtete europiane.